Përshëndetje shikues të nderuar të emisionit Trovita. Si që përvërinje dhe kjo emision po realizohet në teren. Më sakt, ekipi ynë vendosi që të vizitoj fshatin vakcins të komunës së Likovës, ku jetojnë rreth 3.000 banorë. Shofim se si ata trajtohen nga mjekët familjar këtu në fshatin vaksin. Pra më sakt, shofim se sa banorët e kësajane marin shërbime cilësore aty ku jetojnë sa më afer. Pra, për të mësuar detajet rreth problemeve të tyre shëndetësore, hallet që i kanë dhe mundësit për të trajtuar që i kanë, ne do të futemi mbrenda dhe takojmë doktor Azem Selmanin, mjek familjar, i cili do na sqaron gjitha këto detajet. Doktor, fillimisht faleminderit që datko na pranuat, na mirëpritët dhe normal po na mundsoni realizimin e këtij emisioni këtu në vakcinë. Mirë se këne orë në vaksinës, dhe të sejtë në mëllon të vej zamet, për një klinike për mjekësisë për gjithshme, ju të rëmë dërëj për vizitet që ne bani, dhe që kujdesin e sa më shumë të informohen pacientët dhe të smundje më aktuale, si të mos në kohën e dimit kër fillon virozat e ndryshme, këtu në fshatin tonë, të cishë në ambulantën tonë, pacientët ja, kategorizohen në smundje të ndryshme pasi gjatë sezonit dhe ka fillu sezonit e gripit, dhe koha është në ndimon këtë proces. I këshillojmë shumë pacientëve në varësisht prej smundjeve tjera kronike nëse i kanë, po. Sidomos ato i kemi pak më problem edhe japim këshilla të ndryshme. Për shembull te fëmijët i këshillojmë që të ushqehen, të hidrohen më shumë, të mos të kanë kontakte me fëmijë tjerë që janë me simptome të gripit, me temperaturë dhe i këshillojmë sidomos pasi fëmijët e dimë se nuk mund vetë të mbroheni, i edukojmë në një farë mënyre prindet se me çka të mirë kur të sjellet të mjeku dhe si të reagojnë në raste sidomos pasi prindet më shumë të janë kohën bëjnë çdo të ngritje temperaturës, më morin në telefon, japin këshilla dhe organizojmë mbrojtjen të kalojmë pa fazën e temperaturës të kur të bëjnë simptomet e para deri të eliminimit të temperaturës që na bën merak sidomos pas edhe vetë jemi prit. Ju bisedën e niset me virusin e gripit dhe me fëmijët dhe këtu do e vazhdojmë që pastaj ndalemi në tema tjera, doktor. Kjo kategori është më e ndihshme. Tham se tashmë veç është sezoni kur gripi do me thonë është më aktiv dhe para se gjitha shprekën mjaft fëmijët. Po nga ana tjetër ne kemi edhe ca shenja ose ca simptome të njëta kur një fëmijë ftohet dhe është i griposur. Por normal se është mjeku ai që e verifikon se bëhet fjalë për ndonjë ftohje, për ndonjë bronkopneumoni, ndonjë problem tjetër shëndetësor ose thënë më saktë për gripsi e bëni dallimin. Si e sqaroni këtë dilemë? Këto është dallimi, sidomos gjatë ftohjeve të ndryshme, gjatë infeksioneve virale dhe gjatë infeksioneve bakteriale që rrallë herë takojnë të fëmijët. Qëllimi i kryesor gjatë këtyre rasteve është që të shpjegohet prindit, mos merakoset në të momente se do kaloj, 2-3 do filloj të vjerë temperatura, vetëm se të jenë më të kujdeshëm për atë moment. Vim, i bojmë një kontrolët, i thëmë bjere para dite, po që kemë nësi bjere edhe mbromje, pas e punëm e dindrime, bjere edhe nesër, të përcjedhim, gjepja e barna që e shkru në antipiretik të ndryshme, vitaminet të ndryshme, ushqimin që e preferojmë mas shumëti, dhe kështu në fillim pak si me skepticizëm në shikojnë prindet, se zdo të kaluje, zdo të bëhët, joj, kërkojnë antibiotik, ma mermenja si mas parandaluese. Ndryshme të antibiotikin, kër të ikon, nuk e dinë se të me e ullat i përta ti, po banë damë të fëmija, këptane, unë sistemin e imunitar, i fillon të shumohë një apë shans bakterive që i kena në organizm që i bartin të ankon, dhe kështu me biset, me shirupat në ndryshme antipiretik, me biopreparate, veç
Ratorën fëmijët. E, tani kështu, doktor, nuk di i keni afer apo jo laborator për herës së fundit kur kemi qenë këtu, dhe me thënë, i kishit pak problem për diagnostikimin e me njëherëshëm të zem të problemeve shëndetësore të cilat bëhen për mes analizave të gjakut, apo jo, pavarësisht si bëhet fjalë për grip, për ndonjë virus, për ndonjë ftohje, apo ndonjë problem tjetër i infektiv, ose me ndonjë infekcion tjetër. Si qëndron puna tani? Si bëni, i keni kushtet për ti bërë këto analizat e gjakut këtu në këtë... Ja bojmë qish dim e qish mujtë më në atë moment, e këtanë. Se këtu përshimë për një laborator në duhet të dërgun në rinë qytet, për jesë 1-4-5 orë, dhe sa të përnë me rezultate, veç situata kënde eskalon e pacientit. Atër nësë qaroni për... lutëm, si funksiononi pra, si i trajtoni pacientet? Po, pacientet në një zonë kufitare, këtu në Republikën e Serbisë dhe në Republikën e Kosovës. Vëraste, të gjemte që na vinë, ato për laboratorit të ndryshme kemi të organizuar për shembull dëgojmë pacientët. Edhe pse tash shtëpia e shëndetit në Likov ka filluar me funksionu me punën. Laboratorin funksional na ka lecu pak sa dhe kudo neve këtu në përfshatra, po ka shumica e njerëzve të kohë, me kohë, jam su të shkojnë qytet. Edhe unë e thamë, ku ta minë, ku me ndonë se ti krinë ma shpejt punë, ati shkojnë bani analizët. Edhe organizohen mirë shkollë, me gjësa e përna merë shumë kur neve përna përgjën e diagnostikimin sa ma të hershëm të gjonëve. Po shemë një epidemi, një diabet, një infekcion viral apo bakterial, një diagnostikim, një enterokolit. Këtë këto përna morin koshëm, nuk kanë shtë organizohen... Mëndej situata gjendja komplikohet, ma mërë mendja. Mëndej komplikohet se me një unë, vikur nuk ka pajë, për edhe pacientët nuk ka pajë. Ashtë të kemi organizimin shëndetësor këtë për momentin. Atëherë më tregoni kështu, doktor, eventual rastet urgjente i drejtoni në klinikën e fëmijëve në Shkup, apo si funksionon kjo? Mbase thamë nisëm për fëmijët, pas taj do ndalim të kategoritë tjera. Dihet që fëmijët dhe plesë më smullje klinikë janë e shtresa e pacientëve më ndishëm. Edhe më të shpesh si pacientë, po. Më të shpesh janë, vizitojnë mjekën. Vizitorë të mbëllon të stonë. Se pare, për shemë, me fëmijët fillojmë me të arritë në mbëllon të stonë, fillojmë vështë trajtimi. Po që së mundet që të tash shumica e ullëzimeve elektronike, për shumën shumica e klinikëve, për shumën të ndëllon të kryon ndales, nuk mund të kryosh të ullëzim asë... Me terminin tim e këni fjallë, po, me terminin tim, asë me të shpejt, asë termin të reditor. Filojmë me tretimi të jopë me ullëzim për në spital, po edhe në qovë se nuk në lejon, se më... Termini im ka bon shumë mirë, po dhe ka shumë gabime. Lëshime, po. Shumë lëshime ka që në pengon neve si me këtë organizojnë. Edhe e dërgojnë, nëse shofëm telefon cëllë mjeka është në cëndër e partë, kura mujtë me ne atë vija, po jo. Edhe organizimin ndi më shpetë, si dëmër bërë që transporti pacientëve atë kene më shumë të përbikë. Një veturë, një të dhja dy ka shtëpia e shëndetit që funksionë dhe si mbi me shumë. Edhe për atë për gjitha fshatrat për rreth, apo jo? Gjithë fshatrat e komunës të Likovës e janë shumë e pak. Shumë e 40.000 banorë të kesh një veturë, ose dhe shpesh në ndohë, bajnë telefon, doktor, për të koptojnë me të modhe, po jena në fshatë tjetër, jena të transportu një pacient dhe vetërojme, ose me do një person të që qëllon me kërë, ose kënë shpesher vetërojme me veturën t të dërgojë dhe në emergjensën e në spitalin e përgjeshme të manovës. Pre ati vazhdojnë procedurët e nëreshme. Së dhe mosë, qështë e laboratorike dhe fërmizimi i banër në barnatore, i shumë i pengon pacientët. Edhe është mbjela e friga e maheshme që ishte vetë për i parën dhe rëjetit. Tani nuk ishë këtë problem, tash mund të... Që tash të i kalu, prapë më dojmë që spjegojnë. Bo së gotë në qovë se kje se mbjelen shumë për shemë. Për i do 20 orë, pacientë të pritë për receta, më së gotë se kje ta në mujnë e kanë atë dyshimin, nuk e di pëse, a kanë hekë, kanë pagujtë shumë anë, nuk e di më arët, mirë po kryet, që të shkarë funksionim, më përnëzimi borë, mirë po ishko mirë të ketë për shemë. Dhe fshatë, të rasitë, mos e dhe geografikisht me komunën e Likovës, jemi pak si domë, si onës, ishim mini banatore, edhe pëse kena farmacet, diplomum, për shemë, shati vaksinë, se dhe nuk merë guximin të hape. Gjo që dhëtë ne mundë se këtë, dhëtë ne lecë këtë pak u finë shumë punë. Shpresoj se do regulohet kjo qërshje. Doktor,
Të fëmijët na i dha ca këshilla, na sqaruat se ata janë më të ndihshmi tani në këtë kohë dhe i treguat se si i trajtoni, por shkojmë tash me kategorinë tjetër që është gjithashtu më e ndihshme dhe janë, domethënë, vizitorë më të shpeshtë të mjeku dhe kërkojnë ndihmë mjekësore, janë kategoria më e moshuar ose kategoria më e moshuar dhe sidomos që kanë dhe 2-3 smundje tjera kronike. Më thonë me shumë komorbiditete, sidomos gjatë sezonës së ndihmit. Ishte trend para ca kohësh të termini jem të jipet udhëzimi për vaksinimin e me smundje kronike. Po, u vaksinun ajo banorët e kësaj ane? Banorët e kësaj ane, jo vetë banorët e kësaj ane, po shumica nuk janë vaksinuar. Se u lishoshin për shembol sot dhe termine, a 15, gjithë u zishin për me, nuk e di si ka funksionu, veç e kam kuptu se dikush ma herët ka informuar të tjetë, që të tjetë. Na shumë pak e në zonë 4 termine, a 5 logarete. E interesimi a ka qenë apo jo i madhë? Interesimi ka qenë mjaft i madhë, mjaft me jemi mundu, bile kam dohë që kena dalë ura 6 e gjysë mëngjesit, shtot që qukmi, hetë bërt. Mos pëllëshon do një termin, po se ka pas numër të kufizuar të vaksinave. Se ka qenë numër i kufizuar. Sidomos për pensionistët, po. Po, sidomos për pleshtë, shumica janë detyruar për mundi privat. Por, a kanë filluar vaksinohen në banorët e kësa janë, dhe me thanë? Po, shumica e pleshtëve, besoj i kanë do ato 650 dinare, so kushtoj ke vaksina, kanë shku vetë janë vaksinu, dhe më kanë tregu me telefon. Se janë vaksinu? Këtore, krita une këtë punë, edhe kështu ka shku puna. Atërë, doktor, cilat... Ka shku puna i pëshmi në shumë se i njajtë, do ati përmjit dhe pletë, pasë edhe mos të pletë, sa pële pak maran, se kur u vaksinoshin, dyshojsh reja, duhet mi pi barë në të në shekama, a kanë vedu, po. Mua betet, lezve të shku në gjami, të nejtë, në përka kafenetë, këtë të dëshme, mirë për jasë qëlojshme, kuptojshme, shumë i që janë kuptu shumë, doktor. Atëherë, cilat janë probleme tjera për cilat mëse shumë të ju, dhe me tonë, u dilin në ndimë pacienteve, ose pacienteve të tu, se të mësë temi kështu, po. Se për mesa e përshofë, si ambulancë, si ordinancë, jeni e pa isur me gjitha to që duhet i ketë një mjek familjar. Po, në këllu në ambulancë të në tonë i krim, gati përfuaj se punët që mund të krim një ambulancë të përgjithshme. Prej, pasi vetë jemi në specializim të mjekësisë familjore dhe të njemi të detyruar prej lindjes dhe në vdekje gjitha kategorite të trajtojnë të trajtojnë në ambulantën të në tokë. Dhe jemi të furnizur me gjithash që duhet EKG, defibrillatorin, oksipulsometrien, gjitha shka duhet të furnizur. A tërë cilat probleme mësë shpesht i diagnostikoni këtu në ordinancë? Problemet mësë shpeshtë që diagnostikojnë, se nëse janë smundjet e zemrës, smundjet e mushkrive, smundjet e ndryshme hormonale, që edhe pse kemi vështërsi të dërgojnë pacientin, për dishojnë për të bojnë të analizat që nuk imblonë fondi, që nuk dojnë në tjetër nënë pacientet humbin shumë kodë prisin për 4-500 dënorë, prisin dhe djavë dhe sa të vjenë e termini për në internist, dhe nga ti pilohë. Nga të pëllur me një kontrol elementore në ambulantë që e bënë një kontrol përgjithshme, pëllurim veç morim rrugën të deri të diagnostifikimi ku dyshojmë se dërgjë. Edhe direktur, mos e në spital, ose në spital në shkupë, si të mos pacient në janë shumë njës, në smunin ndryshme pasi këtu jena ofër me njërës që të të janë, që ka shumë antimon në plumbë, edhe gjithë këto gjithë të erëzë dhe shkatrimi i molit i natyres gjelëpër në përgjësi, po ndikon që të shpëndohet e klurë. Si po reagon të banorët? Të banorët gjithë një reagojnë e mos në e kofajt pluni i minjeres, pluni i minjeres, edhe pse e kam lushtit e një shtres. Zalët prapasin ato probleme, ato dyshimet, gjdo interkollit që filluje, abe na e kena ujën e murmi pe kodrës, po nështë ofër ajo minjera, mos përna bana jo, na që është të bëjmë analizë, i bojmë, i uzojmë shumë. E atë rezultate që farë thonë? Rezultatet nuk... Jo, do të të është dënje, po. Po, veç e dishimi egzistën. I egzistën dishimi, si dhe mos, në rastin e minjerës. Si që ndronë puna me këto
sulmet në zemër, në tru, janë raste të shpeshta, apo jo dhe si veproni këtë drejtim, duke marë parasysh faktin se pak më largë jeni qytetit, pastaj më larg klinikës së kardiologjisë apo neurologjisë. Thjesht në na informoni si trajtoni këto pacientë, si reagoni. Pacientët, çdo pacient kur t'jeni në ambulantën tonë, dhe të anamnezës, bisedës dhe kontrolit fillestarë që bëhet, me njëherë ku dyshojmë, i bëjmë EKG. Me të pamit e shenja se EKG-s, fillojmë vetë terapi në ambulantë, që nështë është në më shumë fitim prurë se se në spital apo në klinikë, ku të shkëmë kur të reagojsh të në të rrë. Minutat e arta. Minutat e arta që janë për pacientin me smundje kardiologike, ku të këtëm. Me smundje të mushkrimi është pak nuk trajton shumë, për shemë nuk do shumë koha të 10 minutat e arta. Me smundje të zemrës janë në liqë. A pacientet me insult cerebral, për shemë, ato i kena pak mushkri se vanoj dhe pacienti kur në banë telefona. Dere të vjenë, dere. Kera të në caktumë, se për atë nuk i pritojnë, shkojnë natën, ditën, qëfar dhe shkojnë, i kanë gjitha pacientët numërën e telefonë. Pacientët i kanë numërë telefonë, vizit kartët, ndryshme, që për gjdo lëvizit, gjdo dyshim të vetjat në firë ose të vinje, a për pletë, si dhe mos është të ma problemi, i kanë konë në firë në shpejë. Veç, trajtimi fillon atë i mrenda në shpejë. Dhe organizohemi, po që transporti janë shpak lartë, pozita geografike janë shpak e lartë. Në angazhonë ma shumë kohë, për që e më lëndën se ta presim shumë dimë në shpejt për dhe 15 minuta, dhe në këtë i banë 4 minuta, ne u, në varsisht të kanë kombi të jetë. Në dimë në shpejt, ku banë në vërës nuk vjenë, ku më të kohës që shtë një kanë da organizimin, shpesh e mi konë të tiru me morë pacientin, të më pëshatin vaksinës, me dalë për rejonit komunës të Likovës, mu zatet në dhe me dimë në shpejt, në stop në telefon, që në dhe me bon pranim dërzimin e pacientit. Por me gjithatë nëse organizojnë i mirë, po ja dilni, apo? Po për ja dolmi vetë... Merë, vështërsi. Janë ato vështërsi që më varët me kanë që po pasë komunikojnë në telefonë, mështë. Këtë gjinja nuk e di, një mojnë, të nërme dhe vetë e dinë se s'ka që të zdi, dhe unë shpesh bajmë njës me veturën time me të mëni pacientë, të jo të të hajde në veturën time i panë masë mirë të unë pacientën ati, edhe shkurë. Gjindeni, organizojnë, gjdo e reka qenë, shto e dhe shkurë. Për atë, gjindim edhe pacientët besojnë shumë të nështë. Thonë vendet rurale dhe sidomos të vakcinës ajri është më i pastër, të nuk është aqit dotur, edhe pse theksuat një problem që kishit dhe me thënë me plugurin, por me gjithat ajri është më i pastër. Andikon kjo që të tjeni më të shëndetshëm se... Nuk më me ditë se dhe të që ta shkëm përdujnë me gjithë preventiva që i bëjmë, apo monitoringin, volumtime që i bëjmë për zbulimin e dhe një smundet në për pacient, kemi fillu të hasme që tash shumica e trive kam fillu me smundet e ndyrave. Dhejnve gjokët, nuk e dimë si qëndrojnë në pojë, gjokë në këshiva për sport, për aktivitete fizike. Po, aktivitete fizike janë në minimum, sidomos edhe për spondylozën të fëmijët, sebe të pamurit të fëmijët është evident. Rasti pamuhushëm nuk mund të gjesh është termin, se me telefonët të ndryshëm cëllarët, të në gjithë një të lidhër. Në shilojmë prindit që mas shumë të një orë një regjismë në ditës të elme, mirë po fëmijët i shëfë edhe rrugës me telefon për të ure me ndydu se në vesh, një 5-ve gjashtë. E kjo është shumë për në brengus, pasi këtë i vajtë spondylozën të gjonët të drejton për smullin e sive, nuk mund të shërë këmë përshimë, në këmë anë ovë zistë të vishë 4 oktavë në lëkë. Kështë doktor Aliu që është për fëmijë që i kontroluar në regullë, atë tjetë nuk kanë asë termine, asë sëmi dërgojnë, kërë i dërgojnë hasin pëngesa, pasë me 4 oktavë në lëkë 400 mjë vetë, komunët të kovës të tëmbëllohet, asë të pasë ndaj smundjet e prostatës, hausin problem këpëlluj interesant shumë kohë majrët, që i pritë të pinë 45-50 vjetë, të ka fillu në 40 vjetë veç me fillojnë me pësat pritme, me pëngjes të urininit, që në banë të dishujmë... Se qëfar është puna? Se qëfar është puna. Për smundjet e zemrës, vetë se ka fillu dishimin apërtimit.
bojmë shumë e karjerë, po, në ditë e 15-15 tri, vina në kolje, zemla, jo. E rezultatet që farë po, pasaj? Jo. A, do shta e lidhën është me stresin, doktor? Puna psikike, stresit ka fillu veç. Nuk e di ku që lanë. Po janë këto probleme evidente që isë? Probleme evidente, paparimi i kohës shumë moderne, alo me stresume, mendoj se këtë ati që ndronë puna. E doktor, si që ndronë puna me smundjet malinja i diagnostikoni, apo jo edhe nëse pun, cilën fazën, do shta fazën më të hershme, apo më të vonshme, si që ndronë puna? Smundjet malinja, besoj se janë një ndër trajtimi, po smundjet malinja është një ndër maj longe që mund tjetë, për shemë. Detektuar pacienti, shkon në klinikën onkologjisë, apo në qovë se ka shonë që kirurgi të intervenuje, të parandaluje, fillon, mirë po shumica e smundje maligne jopin shumë simptome ansore, klinik ndryshme ansore që na duhet të ambulloj që të jopin shonë së pacientit të lëftojat malignitetin që ka në organizim. Sidomos të smundje maligne që janë me dhimë të këto mas shumë të na cungohin. Për atë dhe shërbimin paliativ që e opnit, si në mos të dhintës, a i në cungon në lodhë, jo vetëm neve si pacient, si mjek pacientin, familjat, se fillon për shemull, fillon notën, fillon ditën, fillon në rastë të ndryshme, për atë, unë i kam thonë, nuk ka nevojë të mushtoni, të mbani telefon të ratë notës, ose në ka për, mirë po familja shumë lodhë, pacientin shumë lodhë. Kemi rastë që kanë qenë në për mjekë të ndryshën të përshkru, më janë tëjtu si bronkjet, si gastrit, të të kanë dorë këtë me smundjet maligne, përshem janë kancere, mushkrive, që i kemi për cilë, dhe fatë, që për kemi mjekë tonë, që për klinikën së limos të rakovaskullare për intervenimin e mushkri. Edhe pacientët janë gjallë, natëshëm, aktiv, vinë këtu në aqarosin, bisedojnë, falimderojnë, e kështu në qërë. Rigull, doktor, edhe ndo një tjetër qështje për cilën ndoshta ju e shihni më shpesh dhe ndoshta flisni ju, do me thënë, me mjekët e vendeve urbane. Ka ndo një dalim a ju, apo gjatë smundjeve sidomos, ose diagnostikimit? Ku do qovë që jetojmë, po? Faktori genetik, faktori... Mënyra e trajtimit, apo ngritja vetdijes? Ngritja vetdijes, mirë pa të skriningjet mungojnë. Mungojnë për shemë mungojnë. Mamografit nuk di si që ndroni këto në vendet rurale? Kontrollat mamografi? I përcjellim gratë, i moshën të atë veqare, barë një eho. Të gjinjëve, po? Pa qëtër i dërgujmë, në shepërngenologi, në cektonë, në kuptonë. Termine, mungese shumë është mungese termineve dhe mungese kohërën spitalorë, përshimë. Dhe ata qëmë dhe një mërë. Termin shpejt, me dhe një divergjinat, pjokolla, me dhe një njofshme dhe kryen në shumica e të rejtojnë, është për të theksuar dhe rosti i listës e bornave të shtrejnë që aktivin nga fundi Shëndecimit Republikës e Maternis. Në atë listë janë futur disa bornat, në gjatë se cilët pacientët duhet të kjenë së pakë më rëndër gjashmuve një kontrol të specialistike ata në klinikët e shkurtu. Po? E ku është problemi? E problemi që ndërëm këtu se ne kemi ndalejës për të dërgu në shkollë. Ne dërgu një aspektorin e për gjithë shumë kumanov, apo të dërgu një internist që janë me numër vogën në kumanov, që të krevin termin të dytë për në klinikët e shkupit. Si të mos për në pomologi, për sprejët e ndryshme, sprejët e shtrejt, që s'mun t'ja arri një penzioner me 8.000 nëndi denor, të blinë sprej 4.000, 3.000 denor, nuk mund t'ja arri. Dhe të hasim pengesën më të modhe të mosha më e rritër. Ndërsa për të fëmijët, për kemi disa mundësi të ndryshme më të dërgojmë direkt në shkollë, direkt në klinik, në volon në spitalin e përgjithshëm të në Kumanov, e ekziston ai komunikimi. Doktor, si e qëndron puna tani me, për shembull, kërkesën nga ana e pacienteve për konsumim më të shpesh të antibiotikove, ose infuzionit tashmë i aq përmendur edhe aq i kërkuar për çdo plokshti, për çdo dhimbje ndoshta të trupit, ndonjë ftohje, disi kohëve të fundit po përfundojnë me infuzione. Doktor, ku është këtu? Si është komenti juaj në këtë drejtim? Si e komentoni këtë rast? Keni edhe ju raste të tilla jo? Sigurisht se kemi, mendoj se vazhdon shumë me nëci infuzionit apo antibiotikve në ndryshëm, për arsye se sa përfillim pacientët për një matë fresku, matë ratu,
më të lirë, dëshirojnë që mërënda kohës shumë të shkurë, për dhe të kalojnë qoftë gripin, qoftë po... Të kalojnë gjdo dhimbje, po, mëna financiare nuk për interesanë për pacientët, imuniteti nuk për interesanë që gjonë që na duhet kujdesme, si mje kom për atë punë, se qka do japëmi, qka do të ishkrymë, si në mos keqë përdërimi i antibiotikve, keqë përdërimi i antibiotikve është një problem që prej fillimi në atë cëngat. Kemi raste ku kemi shkrujt antibiotik me gjdojnë sistem, një antibiotik ma tjeshtë, kemi shkrujt, pacientit ka shkrujt se ka morë për vete, ka morë për dikën qeter që e hëmë IH, pa u konsultua, ka alergjia, s'ko që i ka bojnë, një asë shok anafilaktik që me nëzhe kemi pështu. Nëse kemi pështu për do është me dërgu dhe rinë këmë anërë. Edhe nuk e di, mendojnë s'kundit virale se duhet pa qeter antibiotik, ne i tregojmë se kjo ashtu, e kumqe me të kumqe, bardha me bardh, shkojmë këto procedurë, mirë për përdori, nuk e di pse. Nuk e di pse, a njërës jam bërë në barën për bardhëve. E kanë leo në nëmësh aktivitetin fizik, shëqenimin me njërës, jam bilur, jam izolumi, një koncentrën pojë. Lofi një të nëzimit në skimit. Të tëra, keni pacient që vinë me simptomat depresionit dhe tregojnë se janë depresion, ose nuk e dinë asa ta vetë, si qëndron puna këto? Sëmëndet psikiatrike, veç janë i trend, veç janë i trend që në cilën qdo dhe të mashon. Qdo dhe të mashon dhe i brej vjen ku më mëzim, sëm po mush në frinjë, sëm po flenjë, kam të vjelur anë vjenë, bojmë gjithë analizat e mëqme që i përket smundjeve organike, shumë të gjësi, dhe shumë si gjithë e ka në vejrë. Tërë fillojmë të dishojmë, në anamnezën që bojmë të gjithë të dishojmë të sektojmë në termin, në psikiatër, edhe pse nuk kanë qëfë kur të kjetë pacient përshë në koridorë, apo në ambulon, të atë një tumorin i këtë një ato kontrolu, nuk falë, nuk folë me ne, nuk bisedoj, nuk në shprejen, pritë të shprozën në ambulon të Ajo ndodhë shpesh, po thuaj se në gjithë ordinacija, ndë e kemi atë tabutej, do me tha, në vizitat e neurologu, të psikologu, të psikiatri. Kjo ka fillu që tashin, ashtë për të abitër se të rritë ka fillu të janë depresiv. Do shta s'ti na divrit pak e vënd vetën, se nuk dalim jashtë, nuk mereme me aktivitete fizike. Nuk ka, do një dalim kështu vetë, dimër, po prej dy vjetë e fundit dhe që shofë se të rritë vetë edhe kërkuj. Konsultojnë me një psikiatër, me një psikolog, neuropsikiatër, edhe pëse ashtë mirë, nëmëri i përshimi mjekve në Kumanov, mirë kalojë. Në regullë, më stjarojmë edhe gratë shtatëzënë, nga se edhe gratë shtatëzënë për probleme tjera jashtë shtatëzënis, drejtojnë të mjeku familjarë, normal në bashku në punim me gjinekologun, por keni edhe ju probleme shëndetësore të grave shtatëzënë, të cilat mjeku ami i trajtonë? Të grotë shtatëzënë e në i këshëllojnë, në mënë që në tensionit, laboratorijen, dhe dimerët për kovullimin e gjokët, të taj bëjmë regullisht gjdo mundë. Pak të ose dyshojmë me pacientët të specialisti, transfuziologi dhe ginekologi, që të vazhdojmë me terapinë antikoagulative ose jo. Dhe shumë në mëndësi, i uzojmë se ushqimi që fare fjatë. Se dhjetë sa në tregën tonë, kemi ushqime të ndryshme me përbërmje të dyshimë. Dhe sidomos tensioni, diabeti, gjatë shtatëzanis, një dhe gjerë që mësim të i të cëngojnë në gratë shtatëzanis. Dhe me këto në mire me në këtë. Doktor, atër kështu, përmendët probleme, ja, tani, me depresionin, me ushqimin, me jo aktivitete fizike, mungesa e apo jo barnatoreve ca tjera. Atër ju lutem, do me thonë, ta rumbullaksojmë këtë emision të sotëm, me ca këshila, me ca rekomandime, po pëse të më stumbi, edhe pëse më stemi edhe me kërkesat të juaj si një mjek familjari, cili kujdeset për një numër mjaftë të matë të pacienteve këtu, në vakcin. Në si mjek familjari, kemi një numër të matë pacientë, të në ambulon të në tonë, gjithë ata që vinë, i ozojnë, i këshillojmë se qëfar duhet të bëjnë, qëfar duhet të hajnë, qëfar duhet të pinë, ku të drejtojnë, ku të shkojnë, si të shkojnë. Mirë po, i kisha lukë, kisha preferu dhe pacientët, pa më pra si shenë pacientët dhe mëllon të sonë, pa këshillën e mjetët të mësë përdojnë bërë. Te premi i përdërimit të barnave e nërë.
Jo, ministria që vendos për kufizim dhe për shurin e banave të ndryshme, kësha lutë që të konsultojnë sporën, pikë sporën e mjeko në, pas taj të shkojnë për banaturët të ndryshme, të mund të gjenja o pare cepë në është. Për rinin, për të rrit? Për të rrit, është të qenë më mirë që të morën me aktivitete fizike, të mosrin bilë, të ushqenë shëndetshëm, të bojnë sport, të mësojnë. Dhe krejt për fund, doktor, unë sinqeri që falemdroj që ndatë ko na pranuat për të realizuar këtë emision dhe shpresoj se gjitha këto halet e lashit e juaja ndoshta shpejt do zgjidhen dhe ndërkohë dhe më thënë... Një falemderit që na vizitut, për çdo rast ne jemi këto. Falemderit të njerë, doktor. Falemderit. Dhe ja, pra shikues të ndëruar, shpresoj se patët që partë të mësoni nga kjo intervjis, ose thënë mësak, nga kjo bised me doktor Azem Selmani në mjek familjar nga vakcinca, i cili trajton një numër të madhë të qytetareve dhe po që se në ndoqët mirë, ju mësuat se si mjekët këtu i trajtojnë pacientët e kësaj ane, por gjithsesi u njoftuat edhe me hallet e problemet e tyre. Edhe nëse na dëgjoni mirë, do me thënë dhe i zbatoni rekomandimet e ti, besoj se të gjithë ne do kemi një shëndet më cilësorë. Unë ju përshëndes dhe ju falemdroj që qëndruat edhe me këtë emision, diri në emisionin ardhshëm, mirëmbajtje.